Republika e Maqedonisë sot shënon 23 vite nga referendumi mbajtur me sukses në të cilin qytetarët e Maqedonisë u deklaruan për shtet të pavarur dhe sovran. Shumica absolute, mbi 95% të qytetarëve, dolën në referendumin e 8 shtatorit të vitit 1991. Pozitivisht ju përgjigjen pyetjes së referendumit, a jeni për Maqedoninë të pavarur me të drejtë të hyjë në fuqi në aleancën e ardhshme të shteteve sovrane të Jugosllavisë. Manifestim për shënimin e 8 shtatorit u mbajt edhe në Tetov në bustin e revolucionit, ku janë vendosur kurora me lule nga ana e përfaqësuesve të armatës së Maqedonisë, komunës së Tetovës, shoqatës së pensionistëve, invalidëve të luftës, shoqatës së rezervistëve të pensionuar, komitetit të VMRO DPMNE-s, LSDM-s, VMRO Popullores, shoqatës së luftës revolucionare dhe shumë shoqata të tjera.